Jam e lumtur që në këtë dit, unë dorëzoj listën e kandidatëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Por jam e lumtur që po përsëri në këtë ditë të gruas ftoj të gjitha gratë dhe vajzat që me votën e tyre në 25 prill të ndërshkojnë padrejtësinë ndaj tyre, të ndërshkojnë varfërinë ndaj tyre, të ndërshkojnë dhunën ndaj tyre, të ndërshkojnë indiferencën e politikës dhe të shoqërisë ndaj tyre. Prandaj sot me 25 prill i ftojmë të gjithë shqiptarët që të votojnë për atë që është akoma dhe më e rëndësishme për gjithë ne, lirinë, të drejtat, mirëqenien, punë të mirë paguar, arsim më të mirë, shëndetësim më të mirë dhe mbi të gjitha rikthimin e trimve dhe trejave shqiptar. Jam shumë e lumtur që ky proces, për të cilën Lëvizja Socialiste për Integrim, në drejtimin e Komisionit të Vettingut të Klajda Gjoshës, bëri një proces shumë të shëndetshëm dhe shumë transparent, që krijoi një moment bashkimi të jashtëzakonshëm, vlera shoqërore, profesionale dhe morale. Kjo skuadër e madhe, e cila do të përfaqësoj Lëvizjen Socialiste për Integrim, në të gjithë vendin do të drejtoj shqiptarët drejt ndryshimit dhe ne presim me padurim për mbysjen e një klike qeveritare, antipopull, antishtet dhe antivlera, e cila tashmë nuk mbetet gjë tjetër që të jetë vetëm e izoluar në bunkerin e saj të vetmisë.